Me emër të Allahut fillojmë prej ti ndihmë, falje, udhëzim kërkojmë. Për shëndetjet, lëvdatat të dërguarit të fundit, Muhamedit alayhi salatu wassalam ja dërgojmë, familjes së tij, shokëve të tij dhe të gjithë atyre që ecin rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar shikues të emisionit ton, sonte jemi me një temë kogja delikate, një temë problematike dhe po thuaj se është bë prej temave që më së tepërmi dëgjojmë kohëve të fundit. E që ndërlidhet me jetën bashkëshortore, se bashkëshortet fjala është për tradhtin bashkëshortore. Sa shumë dëgjojmë sot për këtë temë, ose si emër së tepi, sa shumë e dëgjojmë. sa njerëz, ose sa qifte, shohim që i friksohen një fenomenit të tilë, e sa të tjerë të regojnë se kanë qenë viktimë e kësoj problematike e cila është bë kogje serioze kohët fundit dhe është rritë kogje në mos të modhe. Mirë po, para se të flasim për te, kisha pas dëshirë që së bashku me boni në ndërlidhje të këti fenomeni me mësimet fetare, pastaj me shpjegu diçka më tepër për te. Fillimisht, trajtimi i këti problemi si trajtim nuk është në nivelin e duhur. Koncepti për këtë problematik nuk është i duhur, por edhe nuk i kontribon shumë ndalimit të ti dhe mos përhapjes të ti. Sepse, ne i dëgjojmë sot nga qarqet të ndryshme, tradhtia bashkëshortore. Do të thotë sikur se nuk ka ndodhë diçka shumë e madhe, po ka ndodhë një problem mes bashkëshortëve. Nëse ata e zgjedhin këtë problem mes vete, atëherë vazhdon jeta. Sikur se mundet me thonë në burri, nëse arrij me bindë gruën, me ma falë tradhtin, me ma falë ato që i këmë, po ne e vazhdojmë jetën pastaj, ose edhe gruja me thonë këtë. Edhe mbyllët kjo temë, sikur se s'ka ndodhë, diçka ma tepër, ja. Doan, kjo është trajtim shumë i cekët dhe shumë i mangët, për ata dhe nuk po e jep efektin, e duhur, sepse kjo temë duhet të trajtojt pak më ndryshe. Para se ta trajtojmë si tradhti bashkëshortore, du të trajtojmë si tradhti ndaj Allahut lartësuar. Të vonë, ai i cili shkon në shtratë me një femër me cilën nuk ka kuror, ose femra që shkon me një burë në shtratë që nuk ka kuror, para se me e përmend, ose para se me mendu sa është të e tradhtu burin, ose burja është të e tradhtu gruën, duhet me ditë sa është të e tradhtu Allahun e lartësuar. E besën të cilin e ka dhonë Allahut, kur ka thonë se une po e besoj Allahun për Zot, pejgamberi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam për pejgamber, dhe Kur'anin për libër, për mësime dhe udhëzim temin. E në Kur'an, Allahu po thotë, wala taqrabu zina, mos ju afroni zinos, prostitucionit të moralitetit, innehu kane fahishatan, wa sa'a sabila, sepse ajo është tepër e nevërtetshme, tepër e keqe, dhe është shumë rrugë e pushtër. Kështu po i thotë Allah i lartësuar njeriu. Do të thotë, para se me i shku mendja, bashkëshortë të njeri tjetri, nëse kanë rënë në këtë gjuna të madhë, para se me i shku mendja të njeri tjetri, ti shkon mendja se Allahut është ka i vënë gjuna. Edhe nëse mundet me fshehë këtë gjuna për i gruës, ose edhe gruja nëse mundet me mshehë për i burit, ku ka me mshehë për i Allahut? Ku ka me ikë për i Allahut? Që Allahu e shehë, që Allahu i regjistran bomët edhe veprimet e tyre, edhe nesër në ditën e gjykimit do t'ja u shpalos. Edhe nëse ka arrit me mbojt mshehë për i këtë njerëzimit, Allahu do t'ja shpalos. Ska ku i fshehë për i Allahut. Ska ku shkon për i Allahut. Kur është këndjen, atër njeri ju e ka dhe një element shtes që më smera në këtë gjunat të madhë. Amo nëse e trajton vetëm se tradhti bashkëshortore, mundet me qenë njëri prej bashkëshortëve i shkatët, se e bindi gruën, se arri me mashtru, se arri me mshef këtë krim, të vonë krimin e zinosën dhe prostitucionit, edhe pastaj e vazhdojmë jetën sikur s'ka ndodhur kurrë gjë. Ja. Para se më ardhë, këtu kemi një problem tjetër të madhë shumë. Shumë të madhë. Shumë të madhë, ajo është tradhtia ndaj Allahut të lartësuar. Pra, ka nevojë të trajtohet këtë fund. Do të thonë se po e shkel besën të cilën ja ka dhënë Allahu të lartësuar. E pejgamberi alayhi salatu wassalam, në fillim, ose sa ishte gjallaj, kur ja u merrte besën njerëzve se po bëhen besimtarë, muslimanë, dhe po hynë këtë fej, burrave u azgat këtë dorën. Edhe për dorën, dorëm dorë, u amerrte besën, ndërsa grave vetëm gojarisht.
E besa ishte në këtë formë, se unë kam e adhuru vetëm Allahun, kam e besu vetëm Allahun, dhe s'kam e lut askën tjetër, nuk kemi me i vrof fëmijët e tun, nga varfëria, nga frika prej varfërisë, nuk kemi me shpif për vete, as për tjertë, edhe nuk kemi me bozina. S'kemi me bozina, s'kemi me bojnë moralitet. Para se me orë, ta jo pika se është i martum, as është i martum. S'kemi me bojnë moralitet. E kjo është besa të cilën besimtari, muslimoni, kur botë muslimani, ja jep Allah të lartësuar. Dhe gjdo lakim, dhe gjdo anim nga këto parim, nga kjo besë, nuk kupton se e ka shkel besën me Allahun e lartësuar dhe e ka tradhtu Allahun, Allahun fuqiplot. Shtoja kësaj edhe një element tjetër. Ajo është se kur trajtohet si tradhti bashkëshortore, që i vjen se të pamartumit nuk është problem, çka do le të bëjnë. Domthonë nuk është problem për ta. Problemi është nëse këtë gjuna të madh, amoralitetin, zinon e veprojnë të martumit. Por ndryshe të pamartumit nuk është problem se s'bojnë tradhti ata bashkëshortore. Ja. Zinoja është zino. Si për të marturin, si për të martumin. Edhe pse për të marturin është shumë më e rëndë, edhe gjunoja është tepër më e rëndë, edhe dënimi parashihet më i rëndë, mirë po zinoja është zino, amoraliteti është amoralitet. Harami është haram, haram është edhe për të martumin, edhe për të pamartumin. Pavarësisht se për të martuarin pastaj prekën edhe elemente të tjera, edhe faktorë të tjera, edhe njerëz të tjerë, familjet e kështu me radhë. Mirë po prap mbetet amoralitet edhe zino. E për atë dua që së bashku ta trajtojmë këtë formë, këtë fenomen të pahishëm, të rënë, këtë gjuna të madhë, ndaj Allahut të lartësuar, pra nuk është vetëm tradhti bashkëshortore, po është tradhti ndaj besës hyjnore, domthonë besës që ja kemi dhënë Allahut të lartësuar. I kemi bërë gjuna Allahut prej gjunave të mëdhaja, sepse zinoja, moraliteti konsiderohet prej gjunave më të mëdhaja. Për madje pejgamberi alayhi salatu wasalam në një vend i përmend 7 gjunohet të mëdha, rrugë për 7 gjunohet të mëdha, njëra prej tyre është zinoja, amoraliteti. E çka është amoralitet? Amoralitet është çdo lidhje mes një femre dhe një moshkulli që nuk ka kurorë me ta. Kjo është amoralitet, edhe është zino. Edhe nëse e trajtojmë këtë formë, atëherë kemi mjuqos problemit më seriozisht. Edhe kemi me rrej problemin më lart para se me na ardhë, ose para se me trokit në dyert e tyre. Ajo është se zinoja moraliteti është ndaluar, është gjuna i madh, është tradhti ndaj Allahut, pastaj është tradhti edhe ndaj njerëzve që mundemi me e bëra tradhti. Edhe është edhe tradhti ndaj njerëzve, sepse pejgamberi alayhi salatu wasalam thotë për gjunohet më të mëdha, përveç që zinoja është gjuna i madh, për gjunohet më të mëdha është kur njeriu bën zino edhe amoralitet me vajzën e fëmijës, e këshisë. Pse? Për arsye se fëmijë me fëmijë nuk ruhen. Ata janë of, edhe sikurse po i besojnë njëri tjetrit, sikurse po i hapën njëri tjetrit në besë. Edhe tash kur e shfrytëzon ai këtë besën, edhe e prek në nder këshin, atëherë kjo është tradhti, është zino, është tradhti, është gjuna, është e kështu që me amoritet me zino tradhtohen edhe njerëzit, por para prakisht tradhtohet edhe Allahu i lartësuar. Pastaj, kur Allah i lartësuar thëtë, mos ju afroni zinos. Është interesant, Allah nuk ka thonë, mos bëni zino. Sikur se, që shka orë ndalesa mos me vjedhë, për shamë, ose mos me pijë alkohol. Të zinoja thëtë, mos ju afroni zinos. Sikur donë me në tërgu Allah i lartësuar, se po ju qose rrugve të zinos, fështirë është mu u këthi më mbropa. Që që mos ju afro ofër, se si ti afro është më fështirë është mi rezistu. Edhe fështirë është mu u këthi më brapsht. Dhe thonë, jo vetëm që Allah i lartësuar, thëtë mësë me bo zino, po dhe mësë me ju afru zinos. Në anën tjetër, ka rrugë që të qënë deri të zinoja. Ose ka rrugë të cilat e marrin dispozitën e zinos. Edhe amoralitetit dhe prostitucionit. Edhe pse njeri nuk është duke bërë prostitucion. Për ata, pejgamberi alayhi salatu wasalam e ka përmend se syri bën zino, amoralitet. Zinoja e syrit është shikimi haram. Goja bën zino, fjalët haram. Që lidhen me zino me prostitucion, veshi, bën zino kështu me radhë. Në fund thot organi gjenital i dëshmon këto i vërtetën apo i përgënjeshtrën. Mirë po, të gjitha këtu janë rrugë deri te zinoja. E Allahu lartësuar thot mos hyni në rrugë të zinos. Që do të thotë se besimtari duhet më urujt edhe prej rrugëve të zinos. Që mos me shku deri te zinoja se pastaj është vështirë, më u kthim mbrapsht,
Pra ta dhe Allah i lartësuar bëhet, wala ta kërmu zina, mos ju afroni zina, nuk bëhet mos bini zina, edhe ose mos bëni zina, sepse kush afrohet aty në fështirë është më u këthimo. Mirë po, mos ju afroni, mos sili rrethet, sepse janë disa rrugë, është një perimetër rrëdhë zina, si cili është perimetër i verdhë, po se shkon të boj kuq, se varsisht për i rrezikut, si zonë e rrezikshme, mos afroni aty, sepse jeni fut në rrezik. Sa më thellë që sa më shumë që afroni, aq më thellë futeni në zonën e rrezikut. Edhe Allah i lartësuar për atë po thotë, mos ju afroni zinas. E besimtari e ka obligim me rujt këtë vesë ndaj Allahut. Mos me bë amoralitet, mos me vjedh, mos me pi alkool, mos me mashtru njerëzit që të blerje, mos me vra njerëz, mos me hongër kamotën, mos me hongër pasurinë e tjetrit pa hak, domthonë këtu janë besa të cilën ja kemi dhonë Allahu të lartësuar, ku i kemi thonë se po të besojmë për Zot, edhe po i pranojmë ligjet dhe mësimet që ti na i ke zbritur që me punu me tu. E në këtë furë, do t'i kontribuim largimin nga zinoja, njëkohësisht edhe të radhëtisë bashkëshortore. Kur jemi këtu të radhëtia bashkëshortore, duhet kemi parasysh një element me rëndësi. Duhet të bëjmë dallimin kur ka të radhëti bashkëshortore edhe kur ka vetëm dyshime. Don kur ka ndodhur tradhësia, do të kemi fakt ose e ka pranuar personi vet, ose kur ka vetëm dyshime. Nëse ka dyshime të forta, do të normal që mirën mosa. Mirë, por nëse vetëm ka dyshime të thjeshta, është mirë të kemi kujdes se këto dyshime mund të na hapë shejtanit, edhe pastaj shejtani me lëshu pasigurinë mes dy bashkëshortëve. Asnjëri mos më qeni sigurt në tjetrin, edhe secili me dyshon tjetrin, ky dul për shtëpis tash shkon ku me ditë me kanë. Ose unë dola për shtëpis do të vuri mirë, po gruaja pale kanë e sjell te shtëpia tash çka kanë. Don këtu me mbet vetëm dyshime të cilat i ujit shejtani, i forcon shejtani derisa ti ban bindje te këta person. Edhe pastaj arrin deri në shkollë kur burri është i bindur, apo gabimisht është i bindur se gruaja është duke i bë tradhti bashkëtor, ose gruaja pastaj mundet më u bind gabimisht se burri është duke i bë tradhti bashkëtorë, edhe çfarë jete pastaj mundet moralizu mes tyre. Gjithashtu do të kemi parasysh edhe një element shumë rëndësi që të ruhemi nga ato rrugë që i përmendëm, që Allah i lartësuar dhe mos ju afroni zinos, do mos hyni në rrugë zinos, do të ruhemi nga çdo vend, nga çdo element i dyshim. Ose që paraqesin rrezik. Për shpre tyre, për shambull, ahengjët e shfrenumëra. Do më nësot shumica ahengjëve, dorsmave të njashme, e dim nga si bëhot. Të më thonë, ku pjesa më e madhe njerëzve thuaj se preokupimin kryesor e kanë se çysh më u duk sa më mirë para tjerëve. Ose një pjesë tjetër e dasmorëve çysh më qenë më joshës për tjerët. Ose çysh më mlakmu njerëzit më tepër. Do të thonë kjo normal që nxit pastaj dyshime për bashkëshortët të cilët marrin pjesë në ahengje të tilla, në dorsma të tilla ose vetëm merr pjesë vetëm edhe nëse merr pjesë vetëm njëri prej bashkëshortëve, mirë po, do të thonë në rrethonat të tilla, në situatat të tilla, normal do hanë që ekziston rrezik serioz. Pastaj gjithashtu largimi nga vetmia me domthonë moshkullit me një femër të cilën nuk i lejohet më u veçu vetëm me të, ose femra me një moshkull, sidomos në përvendet të punës që nuk lejohet më u mbyll, as nuk lejohet më u vetmuat në një vend ku nuk është i treti me të, ose ku nuk janë tre persona. Sepse pejgamberi alayhis salam nuk vetmohet në mashkull me një femër, të cilët nuk kanë kurorë mes vete, ose nuk kanë afërsi mes vete, vetëm se shejtani është i tretë tash. Llogarit kur hyn shejtani mes tyre çka bën. Domethënë, vazhdimisht tenton që përmes shigjetave të tij, shigjetave të yushës së këtyre dy njerëzve për njëri tjetrin, vazhdimisht tenton që ata me i fut në amoralitet edhe në zinë. Pastaj të largohemi edhe nga vendet e dyshimta, qëndrimet e dyshimta, bisedat e dyshimta, shoqërit që të cilat munden me na i sjell këto të lasha dhe këto probleme, sepse domthon këtu janë rrugë. Dikush mund të më thonë, unë pse jam në punë ose pse jemi në punë vetëm na dy, një mashkull dhe një femër, nuk do të thotë që patjetër këta janë të prishur moral ose bojnë amoralitet. Është normale, domethënë kjo mundet me qenë kjo, edhe mundet me qenë të shumica e njerëzve që me qenë këta të ndeshur. Mirë po, vendi si vend, forma si vend, pozita si pozita, është tepër e dyshimt, edhe
tepër e rrezikuar. Tepër tepër të rrezikuar janë këto dy persona. E për mësme rreziku vetëm, atër nuk duhet me e futu në vendet të cilat mundet që mos me e te i kalu këtë rrezik edhe me ro në këtë gjuna, në këtë gjuna të madhë. Mirë, pas ta i vim të pyqja se a ka mo jetë pas të rathtis. Ne po i themi të rathti, për shkak që për, kjo shpreje për dore të shumë popull, mirë po a ka shprejës për jetë bashkërtore pas zinos ose amoralitetit që e bën njëri për bashkërte. Këtu të po thonë është gjysma tjetër e këti problemi. Dhe shumë për i bashkërte me ndojmë që nëse arrin me bindë partnerin tjetër, i a falë edhe mbyllët këma betë dhe i tjo. Ajo që duhet këtu të veprohet prej ati i cili ka ronë në zina në amoralitet qoftë, gruja qoftë burri, është pendimi tek Allahu i lartësuar. Nuk mundemi me ecë më përpara, nuk mundemi me qitë hap tjetër, pa u penduk. Pa u penduk. Do të thotë, çka do të thonë më u pendu? Më undil, thellë, se është i thymë pse e ka kryni veprim të ti. Pse ka bo zina amoralitet. Edhe me heqë dorë në moment për i këti veprimi dhe këti gjunoj, edhe me vendosë që më mos më këti korë. Që kjo është pendimi? Mirë, pas këti pendimi mundemi me full. A ka mundësi mu rikuperu edhe do më lidhja edhe me vazhdo lidhja, o normal që pas taj se të di bashkërt e ka të drejten e ti që me vendosë në këtë rast. Sepse prishet, thyjet besa që ka qenë mas bashkërtve, thyjet marvesha që ka qenë mas bashkërtve, besën që ja kanë dhonë një tjetërit, thyjet këtu. E tash, personi i cili është thyj besa këtu, qoftë gruja, qoftë burri, e ka të drejten me vendosë mirë, po nëse vendosë për me vazhdu lidhën bashkërtore, që kjo do të ishte më e preferuar edhe më e dëshiruar, është parakusht që personi i cili e ka bua moralitetin, në më bashkërti ose bashkërti që e ka bua moralitetin, mu pëndu. Mu pëndu sinqerisht para Allah të lartësuar. Edhe me premtu që s'këthejet mundë. Edhe me urejt gjunohin të cilin e ka bua. Pas kësoj të evituhen të gjitha shkoqet, të largohemi për të gjitha rrugve të cilat munden me na shpi edhe njëherë të një ngjarje, të një vepër e tillë e shëmtuar, të një gjuna kaq i madh që është amoraliteti edhe zinoja. Mirë po, për mos me ardhur deri te kjo pikë, sa ka jetë mbashkëtorë më pas tradhisa apo nuk ka, është mirë që të mendojmë, të punojmë, të luftojmë që mos me ndodh tradhia, mos me ndodh amoraliteti. Mos me i bo gjuna Allah të lartësuar me amoralitet me zina. E nëse e kemi këtë breng, atëherë do të kemi më të letë me rujt jetën bashkërtore. Edhe mos me e prish harmonin bashkërtore për mes të rathimit të besës që e kanë bashkër dhe njëri tjetrit.